Spektakli më i famshëm në Shqipëri ka vetëm 5 ditë që ka filluar, por me sa duket, banorët që tani kanë filluar të krijojnë miqësitë dhe konfliktet e para. Pas debatit të bushëm që zhvilloi me Merin, sot Roza Lati ka debatuar edhe me Romeon. Romeo duket se është acëruar pasi Roza e ka pyetur në lidhje me Donaldin. Është lojë pse merr personale, e pyet Roza. Me mua s'ke lojë, me mua e ke personale, jo vetëm ti, por të gjithë, ja kthen Romeo. Debati mes tyre vijon me tone të larta, ku Roza nuk kupton se ai është i favorizuar brenda në shtëpi. Roza Lati është një ndër banorët më aktive brenda shtëpisë dhe ndër më të komentuarat për konfliktet e saj me banorët e tjerë. Më herët, Roza është kujtuar se Romeo e ka hequr prej shokëve në Instagram, sa kaq që ajo, siç duket, i ka kërkuar pak llogari.